Leo me miqtë e tij janë në kërkim të thesarit të murgjve. Ata duhet të deshifrojnë shenjën e dytë, por duhet të kenë kujdes, pasi grupi i Laurës dhe i piratëve janë gjithmonë në ndjekje të tyre. Tashmë është bërë më shumë se një orë gjysmë që Leo po bën ecejake pa thënë asnjë fjalë të vetme. Me siguri që ato ecejake po i bën për të kuptuar të dhënën e dytë. E si mund t'i themi që e ka gabim? Është e vështirë ta kuptoj. Këto fjalë nuk kanë asnjë kuptim. E vetmja gjë që mund të lexosh është fraza e fundit që thotë: "Nëse e lexoni këtë fjali normalisht, asgjë e mirë dhe asgjë e keqe nuk ka për t'ju ndodhur, por nëse e rrotulloni dhe e fryni, ajo që do të lexoni do t'ju trullos." Po, mua po më duket shumë e thjeshtë. Asgjë. E provuam një herë atë, Lorenzo. Nuk kemi asgjë në vi, jemi shumë larg zgjidhjes. Prisni pak. A ju kujtohet vallë se kur ka qenë hera e fundit që ka fryr era? Era, the Gioconda? Po si nuk na shkoi në mendje më parë kjo gjë? Shtella Rozë, sigurisht. Duhet të kemi shumë kujdes kur të flasim, sepse edhe gjethet kanë vesh. Vërtet, ke shumë të drejtë. Ne nuk mund t'i lëmë që të na surprizojnë përsëri. Po si mund t'ja bëjmë që të parashikojmë lëvizjet e tyre? Mos vallë ke ndonjë plan ti? Me sa e njohun, Leo ka në mendje të skicoj diçka. Tilio! Më dëgjoj dhe hidhi një sy kësaj. Duhet të ndërtojmë një preshk të madhe dhe... Jo, më falë, doja të thoja një karrocë të armatosur me pedale. Një karrocë të armatosur? Nuk e kuptoj. Për çfarë të hyjë në punë një karrocë armatosur me pedale? Por është shumë e thjeshtë, Lorenzo. Na hynë në punë për të nxjerrë Gotardon, Laurën dhe piratët jashtë rruge. Dhe t'i mbajmë sa më larg që të mundemi nga aty ku është zgjidhja e misterit, kupton? Po kjo mua më duket e rrezikshme. Leo ka të drejtë, Lorenzo. Ne duhet t'i mbajmë larg nga zgjidhja. Atëherë u vendos. Lorenzo, Tilio dhe Pardo do t'i drejtoni armiqt në shenjat e gabuara, ndërsa unë me Gjokondën do të eksplorojmë shpellën ngjyrë rozë. Në rregull, por mbi të gjitha unë do të preferoja të gjeja fruta pylli. Përse duhet të shkojmë të kontrollojmë hyrjen e manastirit, Motors? Është më së qartë. Duhet të parashikojmë lëvizjet e Leos edhe miqve të tij. Kjo gjuhë e tij e thesarit po bëhet e losme. Kam vërtet shumë nevojë të bëj një sy gjumë. Mos u mërzit, Brando. Tani arrim para hyrjes dhe të pushojmë sa të duash. A jeni të sigur që duhet të pushojmë apo t'i mbajmë sytë hapur? Laura tha që nuk duhet t'ja ndajmë sytë Leon. Sigurisht, por për të parë Leon mjaftojnë dy sy. Sytë e ty? A do të pushoni ju të tre? Edhe ti jeni gati, sepse do t'jeni të parët që do të bëni turnin e rojes. Më duket se janë duke vjetur. Të përpiqemi që të mos bëjmë zhurmë. Zgjoni! Si gjithmonë jeni të paft! Skifteri e ka ndjekur Leon gjatë gjithë rrugës. Çfarë është ajo? Duke si një breshk gjigande. Është e qartë. Duhet të jetë në një shpikje Leos. Por ti mos u mërzit, Motors. Do të merrem unë me të. Ej, Ani Brandi, duhet të ndërtojmë një të njëjtë si kjo. Nëse Leo do të më sfidoj me një breshk gjigande, edhe unë do të sfidoj me një breshk gjigande. Po, më duke se u ahodhëm. Le të shkojmë, është momenti për të vepruar tani. Ja dhe ushtima erës, Gjokonda. Forca, Leo, ne duhet të kërkojmë në çdo cep të shpellës. Leo, shiko se çfarë gjeta këtu. Është diçka interesante për t'u parë. Por nëse rotulloni dhe fryni ajo që do të lexoni, ka për t'ju trullosur.
duket sikur era po frym mbi disa yje, dhe më pas ajo i kthen ato në shkronjë alfabeti. Ky vizatim duhet të jetë patjetër shenja që po kërkojmë. Era me siguri do të nënkuptoj ato që thot pergameni. Ma lër mua çakonda. Dhe tani le të kthehemi. Breshka jon gjigande, po thuaj se mbaroi. Mua më duket pak sa e shtrëm. Nëse Gotard do thot që është në rregull, nuk ka diskutim. Boll me fjalët. Shkojmë të gjejmë Leon dhe skuadrën e tij dhe t'i tregojmë atyre se kush është më i shpejt. Dëgjua ta të zhurmë, më duke se po afrohet dikush. Ne kemi ardhur t'ju sfidojmë juve në garën e breshkave. Për ne nuk ka problem. E kanë ngrënë Tilio? Gati, në përvende. Nisuni! Pedalo, surdo brando! Le t'ju tregojmë se kush jemi! Oh, mos, kujdes! Din! Din! Dollet jashtë loje, edhe herës tjetër, ndërtoni më mirë një tank më të fortë se ky. Mos mendo se fitove, voglush! I ke bërë logaritë pa piratin e zi të zbet. A mund të di se qëfar i theja ti, sepse unë s'kuptova asë një gjithë. Ne, piratëve të lumejve nuk në përqejtë lave në lojë! Kuptova! Duhet që t'jam batni. Sikur ta dija që do kishim bërë mirë të shkonin të mblidhim kërpudha. Ja, lëkura ime me shkëllqim. Më duke të tani morë të fund. E dë gjove, duke të si zëri i pardo. Zëri vjen nga Johan, le të shkojmë. Me sa duket miq tani jam në telasha. Ma erdhi një ide, mbaje pak këtë. Do të vi edhe unë me ty. Ky është rasti i duhur për të zbuluar se çfarë fshehin. Çfarë do të bësh? Nuk besoj se do të shkosh të vjedhësh pergamenën. Do të të shohin. Nuk jam kaq e baft. Ti duhet të urdhërosh më një herë skifterin që të marr letrën e vetë asjell këtu. Do ta kopjoje dhe pastaj do ta vë në vend. Nuk dua që ata të kuptojnë se deri ku i di un lëvizjet e tyre. Është me të vërtet interesante, a? Të pash fikë se në ko, për pak morën fund. Mirë, po le të shkojmë tani. Ups!
harova diçka. Ja, mbarova. E dëshifrova letrën e pergamenës që kopjuam te shpella rozë. Tani po që e gjitha kjo ka kuptim. Ejani, të kthehemi te oborri i manastirit. Nxitoni. Ja ku jemi përsëri këtu. Po tani çfarë do të bëjmë? Teksti që unë ndryshova thotë se ky pergamen ka vetëm një pejzazh dhe për të ecur përpara ne duhet që ta vëmë menjëherë në vend. Gjithë kjo lodhje për asgjë. Edhe këto fraza janë të vështira për të kuptuar, por pas ka një shprehje të shkruar në fund. Nëse e lexoni këtë fjali normalisht, nuk do t'ju ndodh asgjë e mirë apo e keqe. Por, nëse keni marrë tre fjalët që era shpërndau, faqet do t'a gjejnë vetë kuptimin e tyre. E gjithçka është shumë e qartë. Sigurisht, në fillim ne morëm letrat e tani do na duhet t'i vëmë në vend. Duhet të shkojmë tek shpella Roz sa më shpejt. Po mos harroj që po errësohet shpejt. Po, ke shumë të drejtë. Do ishte më mirë që të flenim tani. Dhe nesër i kthehemi përsëri aksionit. Ja ku qënë ka jo që po kërkoja.